ποσότητα της περιοχής. Greqia vijon të këmbgul se plotësimi të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri është rruga e vetme drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Këto deklarata vijnë pak ditë pasi kryeministri Kyriakos Mitsotakis zhvilloi një takim në Athinë me përfaqësues të Omonias dhe PBDN-s. I Albania na prohorisi. Shqipëria të vazhdoj me një regjistrim të pamshëm dhe objektiv të popullatës së saj, duke respektuar plotësisht të drejten e vetë deklarimit e të garantoj në praktik prono dhe të drejtat e minoritetit kombëtar grek. Gjithashtu duhet të shmangin veprimet që menojnë rregullat e fshinjësisë së mirë ose retorikën për çështje jo ekzistuese. U takova me përfaqësuesit e minoritarëve tanë në Shqipëri, ku dëgjova problemet që ata hasin dhe përsërita pikërisht atë që po them këtu, asgjë më pak, asgjë më shumë. Në këtë mënyrë, Athina zyrtare kërkon të jetë lokomotiva e gatishullit të Ballkanit, jo vetëm në politikën e jashtme, por edhe në fushën e ekonomisë. Na proskalesi tους ομολόγους από τα Τίρανα και τα Σκόπια στις Βρυξέλλες. Si antari më i vjetër i Bashkimit Evropian, Greqia është e vetëdijshme për rëndësinë e një zhvillimi të tillë. Kjo është arsyeja pse ajo inkurajon vendet kandidate të bëjnë ndryshimet e vështira që do t'i afrojnë ata në Europën e demokracisë, ligjit dhe ekonomisë së hapur. Po ashtu është nisma e ministrit të jashtëm Dendjas për të ftuar homologët e tij nga Tirana dhe Shkupi në Bruksel, në Këshillin e Ardhshëm të Ministrave të Jashtëm të BE-s, duke shërbyer kështu si një kanal komunikimi efektiv. Për Mitsotakis, ëndra europiane e Shqipërisë për të bërë antare e Bashkimit Evropian mund të bëhet realitet dhe flamuri i Europës mund të valvitet në Tiranë, duke mos fshehur se Greqia pret të ndërmerren reformat e nevojshme. Në samitin e Selanikut, ku ishte të pranishëm dhe kryeministri Maqedonisë Zoran Zaev dhe ai Bullgarisë Bojko Borisov, u theksua se Ballkani ka të gjitha potencialet për të bërë një treg dinamik për të gjithë Europën juglindore.